Kjo është ajo që ka unë bëj. Zgjojmë çdo mëngjes me misionin për të motivuar studentët e mi. Të shoha të dritën e shpresës në sytë e tyre. Detyra ime është të ndes pasionin për dije. Dhe pas pune, e ndaj pasionin tim me kolegët e mi. Me ata që dim të bëjmë diferencën. Bira Kaon, ju uron, gëzuar festat!